Drejtësi për Liridonën nuk ka paqe pa sigurinë e grave. Ishin dy nga bankartat që qytetarët e Kosovës mbajtën në duar gjatë protestës organizuar ditën e djeshme në Prishtinë, në nder të Liridona Ademaj. Protestuesit hodhën bojë të kuqe në rrugë, në shenjë revolte për vrasjen e 30 vjeçares, rreth një javë më parë në kryeqytet. Qytetarë të shumë që u mlodhën për të ngritur zërin kundër dhunës dhe vrasjes së grave, marshuan nga sheshi Zjarr Televizion deri tek ndërtesa e qeverisë së Kosovës në qendër të qytetit. Liridona Ademaj Murseli u vra më datë 29 nëntor në fshatin Bërnic, disa kilometra larg kryeqytetit Prishtinë. Lidhur me këtë ngjarje është arrestuar bashkëshorti i saj, Naim Murseli, si personi dyshuar që organizoi dhe porositi vrasjen e saj. Përveç tij dyshohet se të përfshirë në këtë ngjarje janë edhe Granit Plava dhe Kushtrim Kokalla, ndaj të cilve gjykata caktoi një muaj para burgim. Fillimisht u raportua se Liridona u vra gjatë një grabitjeje, por prokuroria dyshoi se bashkëshorti i saj, Naimi, organizoi vrasjen, siguroi armën dhe pagoi 30.000 euro për të vrarë bashkëshorten e tij. Nga muaj janar deri më tani, në Kosovë janë vrarë 3 gra brenda familjes.